Nëse po aplikoni për pasaport ose për kartë identiteti, deri dje do ju duhej të iknit tek posta dhe më pas të blinit kuponin dhe ta dërgonit tek gjendja civile. Tani nuk ka më nevojë për këtë gjë, sepse Identitek na vjen në ndihmë. Tani mjafton që të shkoni tek ky website, i cili është ecupon.identitek.al, dhe të plotësoni një formular dhe këtu mund të blini menjëherë online kuponin për pasaport ose për kartë identiteti. Ejani të shikojmë si funksionon. Shkojmë tek website-i, këtu do të zgjedhim shtetin se nga ku po aplikojmë, sigurisht për vendin ton, dhe këtu zgjedhim procedurën standarde ose atë të shpejtë, 75 ose 180 nëse duam për 3 ditë. Gjithashtu edhe për karta identiteti. E një tjetër gjë interesante është që nga ky website ju mund të blini kupon edhe për familjarët tuaj. Klikojmë tek opsioni këtu. Këtu vendosim emër mbi emër, një adresë emaili. Duhet që të plotësoni mirë adresën e emailit, sepse këtu do të merrni edhe kodin. Kështu që është shumë e rëndësishme që emaili të jetë shumë i saktë. Dhe pasi të bëni aplikimin, është shumë e rëndësishme që të gjurmoni se në çfarë procesi është ky aplikim, qoftë për pasaportën apo për kartën e identitetit. Në momentin që ju do merrni emailin, do të keni gjithashtu të përfshirë edhe një kod, kod të cilin e vendosni këtu. Në këtë rast e kontrolloni në kohë reale se në çfarë faze është aplikimi juaj dhe nëse ka mbërritur në vendet përkatëse.